i përcjelli me Eduard Rugit dhe banorët e tjerë, subi të lutem të qëndrosh në sallë. Faleminderit, faleminderit. Kushtori. Subi, jo Juli, Subi, jo Juli. Opo, më falë unë, qa duhet, duhet të dalë jashtë unë? Më falë unë të dalë unë? Po, po, të dalësh. Ua, vash të këti të misafire e më në bëkshu. Profesor, ik tani, profesor. Albano. Kini bërë që si ty bërbarda i soj e kështë me të rëzët që. Subim, pa. Ti ke një lokal të veti në periferim, një lokal shumë interesant, shumë të lezetshëm, dhe je edhe kamariere në këtë bar. Okay, je edhe beqare. Dhe çdo person që të flet, vllai jot dëshiron që të martoj me ty. Juli, ti je klienti i parë në lokal. O, goce. Urdhra? Na bëj kafe, të lutem. Po, pa tjetër. Shiko, më bëj një kafe gjysë filxhoni. Kafe të shkurtër. Të shkurtër, po, gjysë filxhoni. Gjysë filxhoni të shkurtër. Edhe... Po? Edhe një këshu... Një filxhan bosh. Filxhani bosh, se kuptoj pse, po me gjitha të okej. Një filxhan bosh dhe i kafe gjysë filxhoni të shkurtër. Po... Andet. Mos mirë. Më fal, më fal. Po. Cila është bosh këtu? Ajo që është bosh është bosh. Ëh. Kuponin tati mor, lutem? Kupon tati mor për aq kafe më? Si për aq kafe? Kupon. Për gjys kafe më? Dali. Çuçi. Kupon, sepse në qofë se ti nuk se kupon, unë nuk paguaj, i ki pa pagu. E, kuptoj që unë i po për gjysë kafe, si të presë unë kupon të atimor, tashi më shumë dhe letra se sa kafja. Po të presë, sepse ashtu unë kam gjysën filxhonit shkurtër dhe i filxhon bosh. Po, edhe kuponit keqen, sepse po sole nuk të paguaj. Dakor, pra, dhe për gjysë kafe unë do presë kuponin, no? Po të presë, po... Dhe ti seriosisht e keqen paguaj, no? Po sigurisht do të presë. Laj, ajde pak. Që kemë, bdall. Ky idioti këtu nuk paguan. Tha do iki pa paguar. He, për li përush. Më falë, e ke vend pistoletën vend keq. Të shi, qëll me bosi tu. Edhe jerë, vla, asë gjemë mërë buri, thash mjep kuponin të ati morë. Për ndryshet, do të dyrojnë mos paguj. I ki folë botër, sërë. Po, më foli. Do të me barë për grutë direktër, pëse të presë fytit. O plak, edhe jerë, motërën e ke kamarjere. Edhe si, si mos t'i flasë, a si t'porosis kafe nun? Upse se është, motre, e përdale, se duke t'y, kamarierë, ku t'i thu kamarierë, motre, s'te e kamarierë? Po është, po! O, futsak, e mërë për gru, rëp, direkt. Jo, mërë vlasë, mërë për gru, a s'ka mëndë me ta mërë për gru. O, rëp të mërë, mërë për gru. A s'po, fjallë, shiko, kujdes me ate, ka mu t'i këtej t'lutëm se mërë për gru. Më merë për gua dhe pikë. Po jo mos kapsi... Jo do më marësh. E dhirë, e marë mërë, e marë po. Ka dalë lotaria dhe do ikin Amerikë. Shumë! Uaaa! Do ikin Amerikë! Do ikin Amerikë! Do ikin Amerikë! Do ikin Amerikë! Edhe qëkollatë! Do ikin Amerikë! Edhe qëkollatë! Edhe njerë mërë vla, që kjo është shpjegoj. Unë do ikin Amerikë, po do ikin me gruan, ma jam i martuar mërë zotri. Do ikin me gjithë gruan, ma. Po bës. Se cove le përsh. E ti qove që ta? E gjove përsh. Si do ikësh në Amerikë me një grua tjetër? Jo, me do ikëm e ti, më. Si do ikëm e grua tjetër? Ti e tjetëra, më. Jo, me për do t'a lesh grunë, më. Jo, marë shteket, mirë. O, s'kam pas në erë dhe në burë motër se tirë. Po jo, mas, po se asë bëa të janë, më nuk bëa të janë. I se kod, pak sisin, erë. Visian, a i më trason, Visian. I se kod, sa të bëj sisin, erë dhe Egi, je njeri rëndësishëm. Traftar. Mos e bëjmë bitela, more. Një kafe mjeshtrit. O, ti bës. Kuj ti fletë botërës, ti more. O, hut. Pse u to është këtë rëpt? Një kafe mjeshtrit. Mirë ti, po mjeshtri kush është rëpt? Unë. O, bës, po, shikot është i se... I në doli bela me burin e partë, ashi, se imi në procedur divorci, do të marrësh për grukte, se mi folje motërësër. Më trathoj! Qa të bëjën më? Në lodhë i fatkesi me burin e partë, edhi procedur divorci, dakord? Po dajem! Në ka të besare motra. Po një kafe desa. Ashi, se i folje motërës, do të marrësh për grukte, se të qaj fiti, në kuptojnë? O, qënë pa, a e mora unë, më qënë? Jo, jo, ti
Sot kemi ofertë, merr dhe kafe të motrën, po s'deshe merr një çari fyti. Nuk merrem unë me motra, këto se unë kam vlezër, nuk kam plan me kriju familje, se unë jam biznesmen, merrem me miliarda, me kompani, që nga trombo me motrën, më buri dhe... Ua, se shkëqishëm, po të besdisëm vlezit t'i vras, shumë bukur, jemi dhe pas në ta bëhet shumë. Ai dhan ti parë sta pëlqem pak. Si ishte fare, ishte ai ishte trathar. Pak se erdha do të çera sa të bëj pak sisi se bala për gjysëm. Po ti po e mos çat dush. Ja se ta sjell tani kafen. Andrea, e ke më shumë nxitim. O goce, pak shpejt një kafe ustajt lutem. Na lera. Ku të flet po? Ha, çfarë ka? Do marrësh për grumër. Ku ti zu motrën ti mor? Ka ta marr për grumër. Do marrësh drejt për grumër. Gaje morizin. Po nga se kam e? O, rëp, t'je pikë shpetë. Oh, Riti këtu se do iki unë. Si e do kafe? Si e do kafe? I kafe për ustajnë. Po, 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 erdi. Erdi raf kafe, direkt, pi e shpetë, qaf shmu e kërëp, se t'pres flotër. Eliona, jetit më ndje hapër. Bo, sot firmosim, presiduet një kërëp. Jo, mërë vla, s'kam punë, du me ikë, mërë vla, du me papu ka. Pasuris, motrës, e divetim. Po, të shim vje keqë, të shim më qatë gjysme në pasuris. Po? Sfer dëshironi? Për kafet, lutem. Po, si urdor? Ej, le puruse! Kujti fleti? I fole vlajt? E provokove, ha? Po, në dajsej fytin, dajsej fytin, do martësh me vlajt, more vesh mora tuaj. Hajde se kjo më përqen, hajde se kjo më përqen, duke të shumë e bukur, si do martësh me vlajt. Tim tani, se nuk e nga jem bank. Zujti, zujti. Qo? A, sa shkoni? Faj. Urdhro. I fole vlajt? Po. Oh, po do martohesh tani me vlajt. Hajde zemra motrës. Hajde shpirti motrës, a të trashgoni. Qo pak në këmë qo? E kjo das, a duha tjevë. Hajde në këmë. Sa shkoni, a, sa bukur, a, si të duket. Shumë bukur. Shkoni, shumë bukur, ma pëlqen. Falemderi. Ma pëlqen. Urime. Ta shi qa po ndoqës, për e kuptoj. O vlajtem, edhe njërë, në erdhe me pi kafe më burë, po këtu ta japin me zorë, unë saj thash, mje pi kafe, duhet ta morësht ta. Pasaj e martoj me te. O vlajtem, po kishte grua ime, në martoj me te. Pasaj ati si a dhanë gruan, pa një sekon pra të shi mje keqë. O vlajtem, edhe njërë, nuk e merë ti grua ime, grua ime më rëzotri. Jo më rëzotri. Ju lulem shumë të shi. Më falni. Po më urdo. Edhe një nga fillimi. Po. Unë gruaja kujt jam dhe njerë se s'poj marvesh. Dje gruaja e vlajti. E dyta. Hajde mua ti vlajle bicha. Dje gruaja ti. Hajde ti burim. Po, hajde ti ikim pashtë të shqip. Hajde ikim mëj po. Ky ishte bloku i tretë. Në temi pas pak në blokun e katërt. Me një të tuar surprizë. Publicitet.